val. E kam një djallë të vogël tani. Ja kam cilu me të parën edhe jëmë bo me djallë. Jebeni od ozdo, je sve razbio. Hajde priči! Ma! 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 Lajmërohet të gjithë.
432, nga binari 3 për në... Tjera për të më. Every day, same. I like reading, writing. Vendos mu këti, në Zvicër për i ka kërëth, që e që ka ka ndodh. Jo për Agjen Hazir, normal, po e kom fjallin për Albanin që shkoj në Zvicër. Kjert, unë e duaj Albanin. Tani, fatet i ndajmë bashkë, fati jëtë është i lidhën me fatin tem. Lutë, këtë ko që jam këtu, me kanë bo me kuptu se paprit në ndodhë. Njerët pu kopën fjallë. Ta nditën pu moshtojnë vesh fjallë të qemës. Heke pi kokës më që në qemë. Prapë se prapë, Hazir na duhet me mbyllë këtë të lashe. Kjo të lashe po dhenë me mbyllë veç me të lashe. Ka po shkone janë në shkollat të frizeri. Mot, qëta shtu bërë ku në ecë? E që tha? Uti, pa e shtu pëtëm, më se mikë! E tonë ditën me ty, a i ka gëndin vete që e ka folë, ha? Po s'ku me një Mitrovicë, bomba, aksione, kjo nuk është punë hajgarësh, është diçka serioze. Baya.
ki nga tru venin pak ma nevrës. Ami, me dorë të majtë, të ojë që nalë, me dorë të majtë mi e portë, ma shpejtë, qo nalë! Leshko! Lesh, nuk ka lesh, po eksploziv mundet me pas. Heja, ti qka? Gjerës, njësh. Gazmen, dësh.